Lidha e sotme, besoj, kujton për këdo. Të gjitha ata të cilët 30 vite më parë votuan të bashkuar, duke zgjedhur lirin, duke zgjedhur demokracin, dhe unë besoj që bashkimi tek vlerat është çelësi i të gjitha tyre të cilëve vuajnë sot, si dikur në fakt, si para 30 viteve, pikërisht peshën e madhe të diktaturës. Ska zgjidhje tjetër. Bashkimi tek këto vlera, respekti ndaj njëri tjetrit, bashkimi ndaj asaj që është e keqja e madhe, regjimi që ka është instaluar tashmë në Shqipëri dhe që ndihet çdo ditë nga mëngjesi në darkë në jetën e çdo familje shqiptare. Dhe unë besoj që kjo është thirrja sot më shumë se sa kur, që buron nga shpirti dhe nga zemra, jo vetëm e çdo demokrati, e çdo shqiptari. Kësaj do duhet shpresoj, uroj, besoj madje që do duhet të gjithë bashku të shërbejmë. Është shërbimi më i madh. Nuk jam penduar kur se si për 30 vite më parë, ku kam votuar për herë të parë, 30 vite më parë. Atëherë kjo, bashkimi është ndër demokratë. Bashkimi bëhet fjalë për gjithë ata demokratë të sakrificës, të vuajtjes, sakrificë që kanë bërë për 30 vite, që s'kan përfituar, që ndjejnë sot më shumë se sa kushdo peshën e madhe, pse jo? Ta themi edhe këtyre për plasje e meson. Do të kemi kohë, se thash, sot është një ditë feste, edhe për një arsye tjetër, së bashku me kolegët e mia po shkoj të bëj rritin e duhur, do të kemi kohë për të biseduar për të gjitha procedurat. E rëndësishme është buon sensi buron, po themi, nga ato vlera që unë thash. Të bëhemi bashk pikërisht për të mirën. Ka patur deputet që kanë kundërshtuar kushten për të larguar edhe zotin Berisha. Atëherë, unë besoj që deklarata e djeshme ishte e diskutuar dhe do të vazhdoj të diskutohet. Absolutisht, secili prej tyre, absolutisht, jo, ajo që unë lexoj dhe besomni për këtë, sepse unë nuk kam për askënd të them diçka e cila nuk u përket atyre, është e diskutuar prej kohësh, do të diskutohet përsëri. Kjo është pra është rëndësishme. Më lejoni tashmë që bashku me kolegët të më lejoni tashmë. Elda, të gjithëve juve. Ajo deklaratën e lexova dhe lexova besoj me emfaz po doni juve, ishte ajo që përfshinte të gjitha sensibilitetet. Në këtë rast, unë besoj që përfshin të gjitha dëshirat, kërkesat, sipas procedurave statutore. Tani më lejoni të shkojmë atje sepse besoj e kemi fest. Nuk do të jetë e fundit. Nuk do të jetë e fundit. Do të jem gjithmonë në dispozicionin tuaj. Faleminderit.